الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبيه الكريم وأهل بيته الطيبين الطاهرين ولعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين. قال الله الحكيم في كتابه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. أول با افسوس را ایوا فاتحه و کودا و شهدا و بارا چه پروردگار دیو کا بنا گرانی و غرز دل والا چه دسته ما که امید مسلمان نخو برگدا چه و انسان نیا دا امید نشی کده چه وی با دسته کر وی وکی بار صورت خزب و خپل درد دل تا سبیان کم اتا چورا و تا توجه کیدی تی چورا قابل قدرگانی یا نا خوی ما خپل فریاد از رو فریاد چگه تاس ازا شریک کن اول بزرده هایم چه افسوس پیوار ولو دیه چه پیوار ولو کتر را دا پوری سستی نوی کری خفاکی وی بنا فیوار والاو که سستی نوی کری دا وقتی آبو بیا تکرار نکی دا خلق خیال کری حکومت تا خیال کری در زیل کسان در زلیل افسران دوی تا خیال کری چیارا که چورا مرکیگی خو خیر ده دوی طرف نچرا ده امان نشتو زده ایم بیا یوارده ایم چه پیوار ولو که تا چشم پوشی نوی کری که تا مشکلات برداشت کری وی نن به دو وکیا نکی دا بیا زد دو تا ایم دو کسانو تا چه که تا سی چشم پوشی وکرا دورا مطلب درد دل والا واقعی که کچا شمپوشی مو وکڑا سبا مو تا سا دینا باتا بل سلو کیگی پوش بے خبر ہے ایمو دا از رب فریاد دے زا کتا جانگو کیا مو ایوا خبر کری وا اگا داوا چی شام سا کل دی مولا علی مقبلاوا نشمیانو لعنت اللہ علیہم اغوی کم دی وبو گات و اغنی کبزاو لگوالا وبو نی کبزاو لگوالا وی مولا علی لشکریان وبو تا نپر اخلال مولا ایبا غرا خطبہ ایبا غرا خطبہ انتا ذکر کرو ارشاد وکڑو دا جملی وارا انتا گو جملو سے موکار در دیر تا تا زحمات آنا در گوم وقت دیر تر شوی دی ای مولا دا ارشاد و خلق و تیوی لشکریان تا چی ارواو سیوفکم من الدماء ترواو من الماء تاسی خبالی توری وینو سا داکی کوئی وینو نای داکی کوئی که توری وینو نا دکوائی شوی نو بب وچی کوئی
Ka turi vinu në të kavajshoj, në u bu në bëdzonë mërkoj. Mahti më vla gjumlare dhe gjumle vara, ta më një soq më ka. Që vë antëm fi hajatëkum, vë antëm amvatëm fi hajatëkum, më këhuri. Ka kalla këtasi më gëllub joj, ka durë këtë zalil vojle ka da joj, që gërdi dhe në kamzava ki u ta të rapë në cërët e amal në shto. Ta gjohë më në këbëri ta. Ka durë këta si zalil vuj, dalë të nda këbëra ka unë. Që gërdi dhe në kamzava ki u ta të rapë në cërët e amal në li, në bja vë anë tonë fi hajate këmë amvatë. Ta si ka zëndaj e vja, ta si mrejuj. Zëndaj bja nëjuj. Bja ta si mrejuj, kala makhurin. Që kalla ta si mëglub voj, kalla ta si një khalku galabade, kalla ta si dure zalil joj, në ta si një zëherpe hëzëndaju, hëzëndanaju, ta si qehoj, mrejoj. Va anë ton, amva ton, gjumla albata, mëzmuni e khutba, ja mëzmuni e irshad, fi hajatëkum, makhurin. Ka kalla ta si makhur joj, ta si zëndana joj, ka zëndaj joj, ta si mre joj. Makhur për zëndi, jani maghlub joj. Va, antum, ahjaun, fi motekum, kahirin. Ka bja, kahirje, zalin dhe nëre kare zon. Më ka bila të këri dhe, në bja ka të mëri ja të bja, zëndaj të bja mërë. Të vëgjë të vërë Muhammed e ta, bja të zëndaj e bja të mërë në e, ho ka kahirë e. Dëstarë e vëzërgavarë, muasërë për në të dhe gjumëllë të së uvila, e mëvla kalamu, qëndi mua datë dade, që harë që ki zërë, e nahë gjullë bëllëve khutbisa të mësukë omë, harë mëtlap para khutba shta, këmë ju mëtlap të zikër ka e, da shaj, që ta se, këmë bëksa da që, dësi zalil uoj, Ka mu dure zalil uj, sa bon nure zalil ki gu vavra kho. Ka dure zalil uj, sa bon nure zalil ki gu. Ma kësa ta që të dakha bërë më vëke, që jara muni bëlljarë i bandë qi. Ka të bërdojsh në lërë, ka të taklip bërdojsh në shikavaj, ka të gjënë shqyuna mëshkelat bërdojsh në shikavaj, bja bënda halat mi mu uta, që ndësi për mërki gu, u din e zjatë më sabab janë nure mërki gu. Të vëgjohë më reha për e ta? Alba. Alba ta. E ta si vakë në khëllëm mazërat atë në horëm, dhejtë mazërat sa, e muan të dhe gjumleve, ta si dhe u gjumlota të vëgjohë vi, që ka zëndaj oja, bja mërëve. Ka bja mërëve oja, që ka herë ju në vala. Këmë ka sonë u sonë janë, hëkëmat fërën aga u besarë, hëkëmat të përpërën u dave ju, që të dure zalil një për halat pëllë kërëpave, të rajë këmë dure zalil në të qërë që të losë vëqenë, të rajë këmë hajrat lëni, të rajë këmë të hajavër këtë, të rajë këmë harë që të losë në qërilë ka, disë pingiri u vila, qësa që që mosë zjataj kërë dhe, Këta të zëhen kivi që qërësa që zjataj kërë dhe, aga se përkër dhe, ka zjataj në shukavaj, ka mu të të klip bërdojsh në shukavaj, ka mu të ljarë i bëndësh, u të samon bëndovala, ka da bërdojsh në shukavaj, bja jopë që ta ndësi më zalil gu, u di nësi vabu nërë zotë që ti gu, zalil ti gu. Vësalamu alajna, wa alajkum, wa rahmatullahi, wa barakatuh.